Pas arestimit të tre personave për abuzime me e karburantit gjatë shqitjes, a një report ka mundur të siguroj material në prokuroris për skemën se si krye vjedhja. Në material në prokuroris shpjegohet skema e mashtrimit që përdornin këta tre shteta stashmë në pranga. Ata si pas prokuroris kanë dërhyrë duke shblokuar pistoletat të cilat ishin të blokuara me vullat e dredorisë për gjishme të meteorologjisë, fakt që si pas prokuroris pas shyrohet në akë kontrolet. Kanë përdoru pistoleta funizimi me karburant me afate kohore të skaduara, të që jebë një sasit të mangët. Gjithashtu shtetasit e arestuar kanë dërhyrë në instrumentat matës duke prishur këputur shenjat e verifikimit vullat në të cilën kanë qënë të blokuara pompat e shqitjes. Vjede e që karburantet i bonin qytetarve u pranua dhe nga inspektoriati që ndrojt teknik vide e kaluar, pas pa njëherë nuk u bon publik emrat e subjekteve abuzuese, pa qka se interesi publikut dhe i media s'ka qënë gjithmoni lartë. Si pas organit akuzus abuzimet me këto karburante arrinin vlerën e 100.000 lek në ditë, ndërsa hetimet janë ende të hapura dhe pritet të finalizohen dhe me 15 subjekte në të gjithë vendin për të njëjtën vepër penale. Nga hetimet e, e kryera nga organi i akuzës ka rezultuar se tre shtetasit, Kujti Mersina, administratori DSHPK, Erjon Tauzi dhe Shaban Berliku, menaxher në pika karburantesh, apuzonin nëpërmjet veprimeve të paligjshme duke dëmtuar në mënyrë të vullnetshme matësit dhe duke vjedhur në këtë mënyrë konsumatorët.